Vetëm, jo vetëm opozita e vjetër, po dhe opozita e re, këta që pretendojnë fundën tashti, këta kujtojnë se bëhen me Facebook, merret me Facebook votat. Ta kujtojnë se bëhen, ato punojnë terrenin, ato njohin terrenin. Dhe e kanë me struktura të tilla që fillojnë që nga lagja qyteti, domethënë e kanë ndërtuar këtë strukturë elektorale të fortë. Po e trashëgun nga Partia e Punës, kanë një sër favore. E ishte Fatos Nano, po Fatos Nano ishte njëri shumë i zgjut, po ishte njëri i çstur komplet. Kurse ky është njëri punëtor mëlla. Ky punon katë, e ka atë të pushtetit ky. Dhe siç e ka dhe Berisha. Po Berisha është kërmoq sepse Berisha nuk sjell gjë të re. Ti shife ky të paktën edhe në aspektin formal, në aspektin vizit. Ka moderu Shqipërinë. Në aspektin vizit. Po kapim tjera. Ka defekte Shqipëria, 1000 defekte, a ka korrupsion, a ka trafik, pa dyshim i ka të gjitha. Mi po në anën tjetër, këta janë kontribuës për këtë. Ta mos t'ikin si kur këta janë shenjtët. Këta janë kontribuës për këtë. Këta i kanë bënë mënyrat më banale. Po ti ta shi, dje po shifësha një fotografi vetëm lanën. A e mamen që bëhet me lanën, kod këtyre, u bo lana si Kandahar. Qa Kandaharit, Kandaharit i mërë të keke. Sepse atë shi e kanë ta. Shifë ta shi, imaginot bishë flamu në okën ku shtetë qanë në bërë. Apo, Jack Mark. Nuk dalin nga nuk se spajse. Mi, mos unë prikos. Mos unë prikos. Kështu që ky, jo se ky s'ka, ka dhe ky të tillë, por amon është ky që i drejton, është ky që i orienton, është ky që i kontrollon. Pak të po flasim në aspektin estetik. Shiko, doja të bëja edhe një diçka tjetër. Ajo që është të mërshme, ajo që është të mërshme ke PD-ja, dhe ke rrethem e dini, qovë dhe që përdoja e bashës, këto akoma janë me 90-ën e me Azem Hajdarit, mërëzë. Kujt ti kërcet më për Azem Hajdarin, as i ka kërcit në herë, e për 90-ën. Ne e dim që së 90-ën, a këto kujtën se për, a këpto ku i ka njëllë, janë rrit një breziri që janë 20 vjesë, o kanë qenë 5 vjesë, o kanë linë 90-ën, kujt kërcet aty në me i folë për komunizmin më. Dhe kush flasin këta që ne i njofim. Pasha të rrëz në re, që i bënë këto me lullë bashën, po pëse më prapa, ty po t'i shofësh, të gjithë janë njërës që kanë akte korupcioni, të gjithë janë njërës që paktën janë perceptum të tjilë, janë njërës që janë perceptum për marrë i rishfetës, janë njërës që kanë qenë bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit, edhe basha i kishtë në këra, edhe me këto do vija ima, apo me Spartak Mjellën, me këto do vija, me këto do t'japë shpres t'i të rive. Nuk arrin këto të kapin modernitetin e kohës, flasë modernitetin për t'i hy elektoratit. Jam dakord me ty, do me thënë Rama, pambarësisht u bëj 20 e sa vjetë në pushtet, është akoma nga ana e PR-it më ndjellës se sa këta, do me thënë po t'a shohë... Me ka në natyrën e veta ima, a i gjithmon, a i qëndri mi ka qenë, do në kap të tëre, ishte në këtë drejtim, ishte avangarde. Edhe para 90-ës në këtë drejtim, të japim Cezarit, që të këtë Cezarit, ishte avangard në Tiranë. Mënyra si vishe, mënyra si rebeloje, mënyra se si... Dëmonë, kështu që kjo natyre tërhet rinin, se me që të shkështë marrë zhvota sot me ato 70-vjeçare, 80-vjeçare, edhe ato si ka se këmë rinjë. 80, dhe Malia kanë janë i pojafrojnë 80-vjeçarëshët, 70-vjeçarë ku ta gjithë. Qa të gjithë, kur shafë aty qa djemë të rinjë që shkojnë poshë balkonit Madalenës, dhe mo, a kanë një raport me vete këto? Së më jam dakord me tjetë një, ke pasaj këto partite voga të reja që janë këta? Po këta kujtën se me dy daljen me për mediat e darkës edhe me Facebook do të rëzojnë qeverinë. Atëre, Demalia, të paktën, sa për sqarime dhe të publikut, ka një kuadër të Belerit më të gjërë. Do me thënë, Rama ra dakord njëherë që të bënd të delimitimin e detit, bazuar tek gjukata e Hagës. Mirë po, me gjukatën e Hagës, duke qënë se neve jemi deficient në juristët të drejtës ndërkomtare, aqë më tepër në juristët të drejtës detare. Shto këtu edhe që do me thënë, gjukata e Hagës për shumë faktor mund të jepte në favor të Greqisë e hangri fjallin me Mitsotakisin.
Mizotaqi si u nevrikos nga kjo punë, edhe gjeti Belerin. Problemi këtu është që Belerin ja pranoi Berisha, do me thënë e vun Ramën midis dy zjarëve. Midis zjarit të brëndshëm dhe zjarit të jashtëm. Dhe Greqia nuk e pambarësisht se Gjermania i tha bolla çat drasat i tha se s'keni më nuk mund vendosni më veto ju. Ore Greqi, m'fali la tash se ti e kupton se ke qenë dhe diplomat. Greqia e ka palos Europa, nuk ka më forcë, ja ka bërë qartë